Në një kohë që hapësirat e gjelbra po kufizohen gjithnjë dhe më tepër në qytetet tona, Drejtoria e Buqësisë dhe Ushqimit në qarkun e Durrësit ka dhënë një mesazh kontributi në mbrojtje të natyrës dhe rritjes së sipërfaqeve të gjelbra në Durrës. Në një gjatësi prej rreth 3 kilometër nga ura e Dalanit deri në Nish Tulla janë zëvendësuar të gjitha ullinjtë të dëmtuar me fidan të rinj. Si shikoni dhe distanca e tyre nuk është brenda parametrave që e lejon mbjellja janë në distancë më të largët, por kësaj do e lëm kohën në të ardhmen për marrë dhe aksionet të tjera. Një kurort të bukur, e para sepse janë brenda trafik darsit, do t'i komandojmë rritjen e këtyre, nuk do t'i lëm që këto të rriten në mënyrë të rregullt dhe të pengojnë trafikun dhe të takojnë degët e tyre në pasponte dhe makinave, por njëkohësisht duke lënë dhe shesh pamje shoferëve për kalimtarët, të cilët kalojnë dhe për të mbrojtur ato nga aksidentet. Dëmtimi i hapësirave të gjelbra në Durrës është kthyer në një fenomen shqetësues për vetë faktin se disa prej zonave të gjelbra në Durrës tashmë nuk ekzistojnë në hartën e qytetit, ku masakra më e madhe ka ndodhur në zonën e Kodrës-Vil, e cila nga një oaz i gjelbër për qytetin është kthyer në një zonë urbane ndërtimi.